soi frumos, por dhe për ju është nën. Dhe një letër mund të jetë poezi. Letër nënës. Gjallë jem ojti në nokja ime. Gjallë jam edhe unë. Të përshëndes. Paqa e mbuloft këtë mbrëmje, izbën tënde deri në mëngjes. Mora vesh se ti e merakosur atje larkë për mua, për sëri. Se shpesh del rrugës e brengosur, shtjell me të vjetrin shalë të zi. Kur e kaltër mbrëmja bie pran, të fanit e ty gjithmonë si kur diku mua largë në një mejane, një ide ur thikën po mungull, koti në nëri me gjatë të ngrirë. Kjo nuk është veç vegimi zi, si jam aq vagabondi pa mshirë sa të vdes, pa të shikuar ty. Unë i ëmbël prapjam si më parë, ëndëroj kur fushat largë vërej, që së shpejti nga këto mejane në shtëpin e vogël prap të kthej. Do të kthej, a erë kur të mbushet kop shtu një bardhë me blerim, vetëm ti si 8 vjetë më ëndrat që mu zverdhen. Mos kujto atë që vate, shkoj, se në bot humbjet edhe lodhjet, herët i provojmë në nëmoj. Mos mu lut t'i falem ikonës prap, te ke shkuara nuk kam më këthim, vetëm ti e, gazi imi vetëm, ti e vetë një pache shpirti tim, prap ti flaki brengat më maime. Mos trishto për mua për sëri, dhe mos dila shpesht e u dhe madhe, pështjel me të vjetrin, shalë të zi. Gjia e tret, e shenj, është Shqipëria. Bien telat, lasbush por adesi. Bien telat, vene vinë, po na tundin Shqipërinë, Toskërinë, Gegërinë, më çdo vend, më çdo krahinë, që në Shkodër, në Janinë, që në Vlore, në Prishtinë, o bobo, që fitoj lirinë, o bobo, që ngrit rëmeti, se që tundë si valë, deti, por si det që vjen me valë, po vjen rënde, me nga dalë, e po siel, Smail Qemalë. Smail Buri i shpje në Vlorë, me flamur të kuqë në dorë, me flamurin e lirisë, mu në thelë të Shqipërisë. Shqipëri, moj Shqipëri, i dhe teja të shami që të veshi në të zi, në vajtime robëri, se që sot e pas këtaj, mëske derë e mëske vaj, se që sot e kësaj dite, ti unë drite e vetë tite, se që sot e që ta shpi po të ndrit një ulliri, mu në zemër, mu në gji, pa ke ndere e madhëri, ke gëzime lumëturi, ke liri, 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 rofsh e lira Shqipëri, roftë, tha Smail Qemali me buqim si zanë mali, roftë ju përgjigjë rëmeti pa ungrit si valë deti, roftë, fusha u shtiju, roftë, deti puqiti, roftë dhe pushka ja kërciti. Dhe herë, në nëmalë, nisi kënga me nga dalë, eja mori me të shtruar, eja drodhi me të qarë, eja zjeu, ja oqi zvarë, e të ngjitet dhe të ngjitet, më me vrullë, më me jetë, më përpjetë sa që lartë kur fluturoj, heshti pak edhe rënkoj. Dhe aherë, o që di, qëfar unë djemi Shqipëri, qjeli, qjeli që shtoj, bote tërë që të gjoj, zoti matë se që kuvendoj, kuvendoj me zëtë vetë, zoti madhe i vërtet, dhe tha, rofsh më Shqipëri, për jetë!